Poezi Sania Nurka. Përse o natyrë e ime dashur, ma theve busqeshin, këtë troja i lave me gjak, dhimbja mbuloj vendin, plagët e tua rënkojnë, fëmia kërkon ndihmë, që dhembjet ta lehtësojnë, trupët të mbuluar nga rënoja që shpirti u buçet, lot hydhrimi, zemrat të coptuara të thyera, të plagosura, dridhet toka, qielli është i errët, burra, gratë, ri dhe fëmijë, e keqja nuk ka mosh, natyra nuk ka shpirt, natyra ka vetëm fuqi. Ti Shqipëri, je me fortë se kur, gjithmonë e pamposhtur në çdo rrebesh, ju nënët të dashura, me zemër të artë, që dhuruat jetën të çdo fëmije. Dashuria juaj është jetë e pafundësi, lotët e tua janë pambarim. Nëntori, dita e festave, ku nënët fëmijët duhet të gëzonin, ku rinia duhet të festonin, ku Shqipëria po lullëzonte, këtë fund nëntori, gëzimi u kthye në lot, zemrat të coptuara, nëna qanë të birin. Si mund është vallë të buzëqeshës, kur zemra është të thyer, Shqipëri, vendi bekuar, jepi forcë të gjithë rinisë, sikur dhe të parët tanë që ndërtuan me gjak e mund. Këtë Shqipëri që sot ky tërmet i fuqishëm po e shkatëron, ti je fort dhe e çelik Shqipëri dhe shndrit si hëna me plot shkëlqim.